Art House, ashtu si vitin e kaluar, edhe këtë vit në edicionin e 7 me radhë të ITTF, prezantoj shërbime dhe produkte nga partneri autorizuar Xerox. Labinot Prenici nga kjo kompani u shpreh se panajiri si vjetëm ishte mjaft i suksesshëm dhe u karakterizua me vizitor dhe produkte interesante. Përveç produkteve që i ofron në treg, Art House në panajir ka prezantuar edhe shërbime të reja, siç është rasti me menaxhimin e printimit, cost saving e tjerë, e natyrisht edhe modelet më të fundit të printerëve nga Xerox. Po, e kemi dhe më thonë menaxhimin e printimit, i cilë dhe më thonë mënyrë elektronike komplet menaxhohet edhe kontrolohet, po ashtë është edhe cost saving, i cilë tash kësaj radhe është avancu, dhe më thonë edhe ma shumë. Zoti Prenici, gjithashtu na bëri edhe një demonstrim të një veçorie interesante të një printeri multifunksional të Xerox, i cili nuk lejon fotokopimin e të hollave. Pavarësisht se ju vendosni në mënyrë të duhur të hollat, printeri përmes sinjalit paralajmëron se kopjimi nuk është i mundur. I qet, edhe te e jap kjo është domethënë që tash i gatshëm për me printu. Okej, okay, tash Filip domethënë nuk është të edit, por do e detektu për momentin formatin që na pithojnë për shembull A4, edhe pi tregojnë se ku më marr. Edhe kjo është tash ty kopju. Thonë del që kjo mesaj dhe emrën që diçka nuk është në regull me që ata që përdo dhe nuk është legale edhe shtlenda më thonë, pare nuk mund është me fotokopiu. Natyrisht printeret multifunksional janë të njohur për veçorit e tyre të shumta, por kjo ishte njëra prej tyre që zoi interesim tek ne. Art House bërit e ditur se gjatë vitit pritet që të sjellë në Kosovë shërbime dhe produkte tjera të teknologjisë më të fundit nga fusha e printimit dhe menaxhimit të printimit. E pavarësisht se detajet ishin të pakta, ata u shprehën se publiku do të njoftohet me kohë.